Ceremonia e riparimit të eshtrave të Qrembej Vlore u zhvillua në mjediset e familjes së tij në Vlorë, pra nga ishte larguar për në Austri në vitin 1964. Pran arkivolit i mbështjellur me flamurin kombëtar u bën omazhe dhe u vendosen kurora edhe në emër të kryeministrit Edi Rama. E Qrembej Vlora, i cilësuar si një figurë poliedrike, zë një vend të merituar në historinë moderne të shtetit shqiptar. Do unë përfitoj të falenderoj të gjithë halkat, të gjithë ata, duke filluar nga kryeministri Edi Rama, që nxori një vendim qeverie për të kthyer në mënyrë zyrtare në Shqipëri, ashtu siç i takon të dinjitetit të e Qrembej Vlorës, dhe të gjithë ato halkat që pak nga pak punuan për të realizuar kjo, për të finalizuar. Eshtrat e Qrembej Vlorës të kthyera në atë dhe pas 50 vitesh nga kryeqyteti austriak Vienna, prej sot sipas amanetit të tij do të prehen në Kanin, pranë qytetit të Vlorës. Nga viti 1912 deri në fund të vitit 1945, ai ka mbajtur pozita të rëndësishme shtetërore. Në vitin 1942, kryeministri i atëhershëm Mustafa Kruja e emroi e Qrembejun ministër për Kosovën. E Qrembej Vlora është cilësuar si beu i fundit i aristokracisë mirëfillt shqiptare.